Kemi kaluar edhe tek informacione sportive ku trajneri kombëtar i Suan Shqiptare Edi Reja ka publikuar ditën e sot me listën e futbollistëve për dy ndeshjet e radhës në eliminatorët Euro 2020 kundër Francës dhe Islandës. Këto sfida pritet në të kenë një interes të jashtëzakonshëm nga të gjithë shqiptarët. Trajneri kombëtares shqiptare të futbollit Edi Reja ka publikuar sot listën e lojtarëve të kurvulluar për ndeshjen e Euro 2020 kundër Francës me 7 shtator dhe Islandës me 10 shtator. Vihet re në listën e teknikut mungojnë elementë si Armando Sadiku dhe Ergys Kaçe, të cilët kanë qenë lojtar kyç në suksesin e Euro 2016. Për sa i përket Sadikut, trajneri Reja shprehet se e ka lënë jashtë për arsye se ai nuk është aktivizuar me skuadrën e tij, Levanten. Një tjetër lojtar që nuk është grumbulluar është dhe Eros Grezda, por ai ka menduar të zëvendësojë me lojtarë të rinj, si Rej Manaj, Klaus Gjesula dhe Kejdi Bare. Në konferencën për shtyp para ndeshjes me kampionët e botës, Francën dhe Islandës, Reja vuri theksin tek rinovimi i ekipit kombëtar me emra të rinj si një kërkesë kjo edhe Federatës Shqiptare të Futbollit. Janë dy ndeshje me rëndësi thelbësore, askush nuk e priste që Turqia të fitonte ndaj Francës. Me këtë rast, pse të mos e provojmë edhe ne? E falenderoj trajnerin Deshan për fjalët e mira, por ai thot për të motivuar skuadrën. E rëndësishme për ne është që të mos gabojmë kundër Islandës dhe të bëjmë pikë maksimale. Mëtej, trajneri kombëtares u shpreh se shqetëson disi fakti se lojtarët nuk kanë shumë minuta. Jam i shqetësuar pak pasi disa kanë luajtur, disa jo. Disa nuk janë me ekipe. Nuk jemi të vetmit pasi dhe ata disa futbolistë që nuk kanë minuta në këmbë. Më vjen mirë që Desha na vlerësoi dhe na ka thënë se jemi një ekip i fortë dhe do të jetë një ndeshje e komplikuar. Gjithsesi, do mundohemi që të marrim maksimumin, ka thënë Reja.